Mirë se vini në kanalin ton, Gatim, Art dhe Shije. Sot do të gatuajmë makarona me file të pule, të cilat i kam prerë në shirita, por si pas dëshirës mund t'i prerni edhe në kubik. Qep, 2 kokra, nëse janë të vogla, nëse është qep mesatare, një kokër mjafton dhe disa thelbin hudhër. Do të na duhet gjithashtu kërpurdha, një pakë me kërpurdha, të cilat edhe këto mund t'i prisni si pas dëshirës, po kështu duket më bukur më këndshëm. Do të na duhet 2 karota mesatare, të cilat edhe këto i kam prerë në shirita, me që edhe perimet e tjera janë në shirita. Gjithashtu do të na duhet pak pana, piper, dhe pak majdanoz. Atëherë fillon nga puna, hedhim një lugë gjallë, dhe pak vaj ulliri. Bëjmë përzierjen gjallë me vaj, që edhe shumë kalori mos marrim, por edhe të mos ngrim. Atëherë, presim derisa gjallëpi të shkri, dhe më pas do të hedhim kërpurdhat. Hedhim në fillim mishin e pulës. Sa po mishi pulës të hej të largohet nga lagështia tepërt dhe të uli vëllimin, masën, do të largojmë, hedhim pak kryp. Më pas do të shtojmë qepën, edhe qepa do të uli vëllimin e saj, do të shtojmë më pas karotat dhe në fund do të shtojmë kërpurdhat. Derisa mishi i pulës të na gatuhet, do të presim dhe më pas qepët. Mishi ka filluar të gatuhet, mishi i pulës, sepse është ka filluar të zbardhet. I kthejmë edhe nga ana tjetër. Shtojmë dhe pak piper. Shtojmë edhe hudrat, pasi mishi i pulës shkon shumë me hudra. Do të shtojmë të mëdhaja, sepse do t'i largojmë më vonë, sa për të rrëquar aromën. Nëse doni, mund t'i prisni në kubik hudrat edhe mund t'i lini brenda. Por unë do t'i lesa për të aromatizuar mishin e pulës. Është një drek pak impenjative, por një drek shumë e shishme dhe me shumë vlera. Mishi i pulës është pothuajse gati. Do t'i largojmë edhe hudrat. Dhe në pokutojnë ngjyrë, do të hedhim qepën.
Heqim mishin e pulës. Pasi larguam mishin e pulës, në të shtojmë qepën. Edhe qepa do gati 10 minuta për të gatuar, pasi është prerë në ripa, por në ripa të hollë. I hedhim edhe qepës pa krip, por me kujdes, sepse kemi përdor krip edhe pasi qepa është karamelizuar, shtojmë në të karoton. E lëm edhe karoton për gati 5 minuta. Të mbuluar gjithmonë me kapak, sepse kapaku i ndihmon që të zbutet më shpejt. Pasi karotat e zbutur, do të hedhim kërpurdat. I vendosim kapakun dhe lëmë derisa të zbutet. Në këtë moment, shtojmë edhe kërpurdat. Së bashku për 5 minuta derisa edhe kërpurdhat të ulin vëllimin e tyre. Në pas do të shtojmë panën. I shtojmë dhe pak majdanoz. Ja pra, tani që perimet kanë lëshuar lëngun e tyre, njëkohësisht edhe kanë ulur vëllimin, i shtojmë panën. Pana jep shije, po një kohësisht edhe ndimon që të trashet dhe të bëhet si salcë. Një mas kremonë. Makaronat kanë përfunduar, kemi pulluar dhe tani i hedhim salcën. Nëse ju pëlqejnë videot tona, ju lutem na bëni subscribe.